Gjyshi më kish thënë e se kur jemi ndarë. Sot e keni një befasi në lokal. Që sa jena të prit bre qëto? Ka kop një varë sikleti burr. Jena të prit që 17 sahat. Shko veç pak, shko veç pak. Qa është? Jo, nënë, tu ka përzi pak se Bobit ka ardhë, jo momi. Mami, ma... Nona në unit, a mu me mjekër. Që t'ja piken kësaj lumkës. Nuk muj more me pasën e kësi vjerre? Nuk muj more me pas vjerre me mjekër? Vajzë e keqe. Më të rruhme kjo po i bika që, dhe më thonë, ju më të një shehli, a këta, këta s'këkan, se nuk ishin rru më të. Kryesore është që të lumkën shumë. Edhe një urate ajo, dhe tash mos të buna kështë jo njëri pa ndjenja e sa në. Nuk mundet kë mu dashuru ashtu, trap tap çak rak tak pra pap. Bile zgota une, kështu më nesh me bo edhe thmi.